Këllë më shkoj menja, thash, mështin i zotin një menja, këthejna në mërana ti. Policë ishë para meje, të mojë rështë, më shuat një vetjerve. Këtë që u morë muë. Unë ju më këthuj mërana i mbitë të grafë të tokë, kom nejtë, dhe pak se, para se më të rikë forca sërbe, kemi nejtë qëtë, një farë si po dromë, kom nejtë. Mi po, i nishëm zona të i reje të përti, të këtë në mërana i nishëm. Edhe shak i mi bo, i këshin morë, i këshin qohat i natë e kodrave bushit, i këshin masakru. Na se kemi dit, na kemi minu që i kanë zonë, i kanë rejë që të, edhe i kanë morë, i kanë qumë në i Harburgi, në i konë Lipjana, Dobrova, që shtu në Shekemenja. Para se më të rikë furca cërbe, i mi shku me grau të shpija e Robë Shabonit, të konë me thonë një 100 metra. Se kusherejmë i konë, të ketë kusherejmë. Pra ata i morën të gjithë burat, ju. Gjithë burat i morën. Në betët veç ju fëmijët me gratë e katunit. Po, me gratë këshive, të kusherejmë vetë. Jemi shku të shpija Robë Shabonit. Edhe gratë janë hinë mrana të në shpe, të Robë Shabonit, unë i më dalë të dyrtë. Ka posë një për dyrtë drunë, si setë në pojtojtë, e kanë posë edhe një farë gume, për mësë me i qëtë. Edhe herë një autoblindi, thujë, edhe unë altë të kuforma, e poshtë një kuforma, një plakë 70 vjeqë, ajo konë Saide Metushi, së da ditë është zhduk, ne kanë zhduk fërca sërbe. Edhe vishë e këmë shtu i gumën me gjeshtë edhe këmë qyve vishë me një sy, së shë një sy. E skuzesha me livrit, janë altë të kuforma, autoblinda, janë zhduk për ta po lecët, edhe në gëshë një 15 minuta kanë pritë par kuformës. Edhe orë një autoblinda, një vebarë dhe orë peshtimës. Ta e kanë pritë qatë njëve në borë, një vetore ardhë. E kanë liru pak rrugën vetores, o hinë vetura masa të blindjes, janë zhdyp dy polecë, me gjitha dyshët e me e kumpo, ku e kanë marë sa ide me tushën. Vetëm këpusat ju kanë dathë, i kanë metë bashkë të të lani. Në dhe këpusit e kumpo, kur ju dathën që e kapën. Që kanë ndjeve në ato momente, që shë kujtanë? Shumë ranë, shumë shtirë të tene, thashë shopëndu. A ishën me ndje me vetën, a me bundu një reagim, apo veç me najt i qetë? Ja, veç i qetë, ato s'ka posë këfar reagimi me bënë, sa konë shumë shtirë, konë në rëzek qetë, mos boni fërtë, se imi konë të i për në rëzek imi konë atit. Atit kush ka pështu, konë njeri me fatë. Sa konë e pa mundër me pështu, se ka posë numët matë ushtërisë dhe policisë sërbe, atit. Edhe janë shku e morën konformën. Edhe minë mrana gratë janë konë dhe të kushërëmve, i thashtë një grue e kanë morë, po emni nuk përdi kush është, se nuk e di shë kusha. Vesh e kumë posë i grue e vraune edhe morën në konforme. E morën konforme është shkun të përës të senja, nesën fërës të sebe më të rikë për fshatit, që të edhikonë para orës 4 e konë, pak pa u të rrë. Edhe im shku në barë në shpeme, këqy u shakando dhe u kalë shpija, që po bëndë. Ku im shku shpeje, kumë po plakë i 70 vjetë, kushërinin temë. Në zme i meri, i shirë masakru të bunore, në bartoni. Këtë këtë pjesë të këmina e këshin prej me thika. Gjusën e krejës se ka posë e cikni. Edhe i shkon këfurë ma që të shkon për mesë, shkon në barkë. U afrova nga atë peshë, dhe që janë e leshin ka pak që të. Edhe për thirë një, dy, tre herë, ogjë, hisë livretke. E por që është pashaja jetë, këfurë ma. Dhe isha i ri, shka me bëthash me këto. Bura s'kesh, gjenë s'kesh. Gratë veç shku në drejtën petruës e qëtimës. Unë e meta veç vetë atët. Unë e të një gjysore nga të këformës. Unë që ato e cene edhe me të vërtit kojsha, se më dhejmë të cene. Tani... Pëshin edhe shumë e rëndë për ty, se në një mosh ka shtrej, plus të mbetur vetëm pa gjithë burat e fshatit kushërinjt, duke mos e ditë se ku janë, i kishit po gjithë maltretimin që ju kanë bo, po nuk e dinit se a janë gjallë, apo ku i kanë qu, se më herët që kemë mendu që i kanë zhvendosë për ndën një burg, po se kishe i dinë që ata nuk do kishin lanë me kaqë, nuk e kishin lanë vesh me trene, po kanë vazhdu dheri në masakrën më të kopshme që kanë vërt me... Edhe atë një gjysore këmë nëjtë këforma, mas gjysore jem taku me djolin e migjes, Enveri Merin dhe Adem Bajramin. Edhe Zejn Asmonin, Zajn Asmonin, ta kushëret me, që kam bjetu masakrës. Në të drejtën pak u këdzove, kër i porës të isha jerije, të anë, u, ta shku i porës ta. Edhe i pjo kalëzoj këtyme që në borin tënë e kanë masakru në Zmej Merin, se na i kemi thirë gjithë ogjë.
Tash, augjen e kanë masakru në apartunit, tash. Se i zatej da këta në rrugë kërësure. E kimi morë, e imi shku të edhe me këta janë orë me në muhe, e kimi këqyër, ku formën shka me po këtë e prejnë e tenë. Kemi nejtë pak që të një me thonë një 15 minuta, orë një vetur ose besë. Më shenë të rejë këfut sa të sërbe, orë një vetur e ose besë, si sa të bujtuit, e vetur e kërë në gjurë protokollë. Edhe e një ta zhurë matë, se i kanë posë dhe mjetë e shumë trauna dhe bashkë një zhurëm shumë. Edhe për thamë djollit migjës valohet, ashtë ta ose beja më do këtë mrenën. Edhe i më do në rrugë kërësora të të ku një, me 100 metra, s'ka posë ma shumë. Edhe e këmë qitë dorën, kire të ose beja, s'ashtë nalë në qëtu, nalë. Shka ka të rejni për këtë ishtë të tanë. Thashtë e kanë masakru, thashtë augjën, thashtë në bërtunit. Thash. A mëni me orë, thashtë me këqyë pak, me fotografua, me ingjizua, me këqyë. Po, thamë, minaran janë orë me kera ta. E janë zhypë, e kanë këqyë, e kanë fotografua, e kanë ase e krejtë. Edhe u largun ta. A i përkëthuj që në tha largonë, tha pektuj, tha se mujnë më këthuja për të furtë të cërme. Po ata juve ju kërkun edhe dëshmi, një farloj intervistimi, se qka keni po, si dëshmitar të... Po, vish me fjollë, vish me gojë kemi fjollë, se anë, po nuk kemi konë të njëzumë ato. Po. Të që ke ku furma. Edhe shkun ata, ju më hinë mërana në shpeku, mor një qebe. Dhe ka posë këtë knena, kone, dhe të cëpat e mishët i ka posë në tokë, se se dhe bujtë. Që këshin pas prej me thika, paramilitarë. Ju minë mërëna ku mor një qejbe, me qitë në qejbe edhe me shti një shpe, në dëtë. Ta shë më stahojnë qanë se qanë për të qenë, zhurë ma, thënë e ka posë. Minë mërëna ku mor qejbe në kemi kopë me Enveri Merin, me Zajnë Masmonin, me Adem Bajromin, me Zejnë Asmonin. Kemi kopë ku furëmën këtë bashkë, kemi qitë në qejbe edhe e këmë shti në dëtë në shpe tonë. Për ato ujtë tani, jemi shku, se kemi lëshu fshatin heq, se të isha mos po këthejnë, mos po na i morin ku formën të. Mo ishe bimet mos po këthejnë, fërës të tërë. Edhe jemi shku, jemi strëhu në shpe një kushërin një të ojnë, ju Bajraume. Me thoi kam, me shpia i 20 metra, s'ko ma shumë. Ato kemi nejt deri në ora 5 me gjesit. Kemi nejt, lasë shumë, ma shurë të ishëm edhe pak edhe të shtresu në senë, se të nditën pe granata, pe luftimeve, pe senëve. Edhe kemi nejtë deri në 5 mëngjesit. Në 5 mëngjesit jemi qu me shku drejtim Kluzhokit. Kemi na posë dhe kushënë, janë konë ushtarë të qykës. Edhe Enveri Merë dhe Adem Bajromi njëta të fëllë, tha po shkujmë atjeta, po këshyrëm, mos kanë do nëj plage, mos janë plagu nëj sana, mjallu nëj ndima, mos janë vrau nëj kushë atje ushtarë, luftime, se ka posë luft shumë e modha konë. Po i me shku nalë të këdrave bushit, rastësisht i kemi taku, i kemi gjithë ku format. Ishi ngri ku format krejtë, konë me në gjithë se i 16 janarit. Se të në kujtojtë, ftaftë, o konë terë, o konë bërkë, se konë alo pas dritë. E të konë 5-10, që të dykonin e konë, se orë s'ku po satë, po pra fërstesh për flasë. Lindje të tjela. Qashtë. Jemi shku, i kemi i po, ku format i kemi këqyë, rrën, njën, ka njën, krejt, njët edhe i kemi në gjej, 24 vetë masakru. Njën nga njën i kina këqyë në ftyrë, edhe me shkrepsë, e në verë, kusher, e djoni mingës, e në verë, me shkrepsë, u dofke ka do, le mi a këqyë ftyrat, rrën, mi këqyë ku format, ku shakosh janë masakru. Se i njëshëm nga këtë kushërë edhe bashkëfshatari kemi pasë. Si e përjetove personali është këtë momentin e identifikimit, edhe ti, po edhe ata që ishin bashkë me ty kushërin të tjerë? Shumë rranë, mu flasë për vetë, mu flakët mu kanë pasë të rëshjetë i lkura krejtë, kër i kom pasën, këtë ngrinë ku format. U konë vishë mi patë mërë, që kam i po këtë janë konë të prejtë në salatë. Kombe, durve. Edhe tane jemi shku pe atuhet në Luzhak, në Farkatuni, dikon një orë i kemi bo në kome shku. Ato tane edhe kemi taku edhe komandant Isak Muslion, komandant Qërqizin, ta shfrizerosin edhe ta përshëndes. Ato se imi kënë të latë, në ka shtinë mrena, në ka prit mirë, në ka onë ka pakuj me pije sene. Imi kënë shumë të latë, ka ditë, edhe në Rëqak i kemi ka zu se shaka ndodhë. Pas 24, thash edhe kushërinë jo, Nazmi Merë, janë masakru në Rëqakit. Po, më duhet e të shikonë, ndjenë një paka shumë. Edhe ata, prej ato ujtë kemi nejtë 15 minuta me ta, i mi shku në kamë në drejtim Petrovës, një katonështë. Ato kemi bërë dukon një
Të dhënja 20 minuta i kemi bën kom. Te imi shku, ku imi shku atë, imi taku edhe me komandant Shukri Bujen. Edhe komandantin të tashtë është dëshmëror Ahmet Kaçiku. Ora dëshmëror në mbrojtje të kuforma. Ato i kemi kalzu Shukri Bujen që ka ndonë në qak. Edhe erë një vetura së bes.